Përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe sot. Sot nga Istogu ju përshëndesim, ku do të bashkëbisedojmë me qytetarët e Istogut duke i plotësuar thënjet që i kemi përzgjedhë këtë javë. Përshëndetje, si jeni? Si po kalon? Herën mirë, ti? Mirë edhe unë, faleminderit. Ka jeni, kush jeni ju? Jemi Radio Televizioni 21. Ah, bravo. Ju jeni burrat mirë. Shumë mirë jeni. Edhe punoni mirë, edhe një serioza jeni. Gjithmonë. Në dorë i kam disa thënje. Unë? Në dorë i kam disa thënje. Vazhdo. Kur s'ke mbjell, qësh mundet me vazhdo? Kur s'ke mbjell, s'ki qka han. S'ki qka hor. Po s'ki qka hor. Faleminderit shumë, të rojmë ditë mbarë. Kja kuki këtë arsimtarën këtu. Okej, okay, po vazhdoj edhe me arsimtarën, përshëndetje. Mundesh me përzgjedh një thënje? Jo, vetë më jap. Sherrin e mbjellin grat? E korrin. Faleminderit shumë, kalofshi mirë. Gjithatë mira, të punë bar. Shtëpia pa fjalë e peshk? Peshk pa ujë. Ose pa hala? Nuk ka. Faleminderit shumë, të rojmë ditë bar. Ju përshëndetje, kalofshi mirë. Tregoni diçka të bukur për Istogun. Istogut këti ka të bukra. Të janë njës për ambientit, ajrin, ujin, njerëzit e urt, sjellshëm. Edhe një të kjesë që ka era që frynë shumë, të era të kajtë mira. Po, ka erda rrugës tanë që era frynë shumë në Istogun. Po, era frynë njerëz zakonisht shumë. Edhe bënë dëmë, se do mos verës këtë frynë. Po, gjithat mirat nuk në jabë zoti. Të era të perfekt. Si qytet a vizitohet shumë Istogun? Po, vizituat, janë restorantet nalt dhe trofta, pjesën poshtë këtë, dhe thot, janë restorantet mira që janë hapë nalt, të burimi ujit atje, edhe burimi Istogut është atraktiv, është sasit madhe të ujit që furnizon jo vetëm Istogun, po dhe fshatrat për rreth, edhe kështu. Sigurisht edhe grybeqart është vetëm se ka nisë me ardhë? Po, e gjallën jetën, grybeqart ka shumë Istogut njerës që janë jashtë, veç kanë fillu me ardhë ashtë, po si që jetë ashtë janë edhe në ndërtim, zakonisht ka të na Kosovë mas shumë të ndërtohet verës, ku mas shumë t'i ka dhe probleme që vinë njerës, shumë ka qakullim, mas shumë ka këto, shkaktojnë dhe vështërsi do, po si do qoftë, Istogu është, dhe thëtë, një vend shumë i mirë i qetë me njerës të urtë, sjellë shumë punëtorë, këto e në pikat shkorta. Ndërko, unë e kam edhe një thënje, shtëpia pa fjallë, e peshk pa? Pa ujë. Pa peshkur, qka gjejtë e peshkur? Pa hala. Pa hala nuk pa. Yes. Përshëndetje, ju boft mirë. Mirë dita, faleminderit gjithashtu. Krejt po drejtojnë gishtin ka te, po thonjnë prej Zvicrës që ke ardhë. A na ke pru çokolada? Po, përbes në kerre kom një, po pak ma largë kom kerrin e kom një. Inshallah nuk është shkri. Që po kalon një stok? Mirë, shumë mirë. Një stok në Kosovë përgjësi është knaqësi mi kalu pushimet, sepse aty ku ke lindë, vendi ju, janë njerëzit e tu, a ka gjo ma knaqësi, se me kalu kohën me këta shokë e me këta njerëzit mirë që me të vërtet janë optimista për të ardhmen, janë njerëzit pozitiv, koha ka lënë shumë shpejt me ta. Pore sa të doni, pore sa të doni. Por, a na për që ta dhe jemi shku atje? A vizitoni shpesh Kosovën, sidomos vendinjen tuaj Istogun? E vizitaj, po, e vizitaj shpesh, sidomos Istogun, sepse këtu edhe kom lind, mirë po i vizitoj edhe vise tjera, si do mos rrugoven, që më pëlqen shumë, edhe vise, edhe ka do në për Kosovë, po si do mos kohën e shumë të kalojnë një sëtë. Pore nuk jërë për nësë fjalla. Po asë unë e s'kam, po fjalla po më shkanë. Tje pas ke bukurin. O, po, diçka bilem. Dhe unë asë njonën. Fajnë e ka gomari, por? Edhe zëtria që e granë. Gomar që ako disa tjetë? Samori, a? Për më smira, po. Më smira.
Faleminderit shumë, të rojmë ditë mirë. Qofshi, me nerë qofshi. Faleminderit për juve, sinjor në qytetet më të bukura, më të kulturuara në Kosovë. Edhe me bjesht më të bukura që i ka Kosova. Bjesht, edhe me burim, edhe me djem, edhe me vajza. Faleminderit shumë, të rojmë ditë për juve shumë. Kaç kishim edhe për sot, ne nga Istoku ju përshëndesim dhe ju urojmë javë të mbarë.